ai duhet të fokusoj bataret e fushatës te pjesa gri e popullatës, te pjesa simpatizante. Ne e dim shumë mirë që pjesa militante e Partisë Demokratike, jo vetëm që është shumicën e saj, tani më shtrëmë të plasim drejt me Berishën, por duhet të thënë që është një votus për 10 të tjerë raporti atyre që votojnë. Pra, në gjithë se ti pret, vetë Zoti Këlliçi mori në zgjedhjet që u bën për primaret këtu në Tiranë, do me të mori sa 60% rezultatit që a i kështë e marë si deputet. Pra, pjesa militante nuk është pjesë si do i garantoj Zotit Beko një rezultat mirë elektoral. Është pjesa gri e populatës që mund t'i api ati... Jam dakor, nuk e din sa më keni ndjekur në daljet e mija të tjera televizive, që e kam thënë të qartë, që e kam thënë të qartë se fokusi jo në fushat, naturisht, nuk janë militantët që kanë shkuar pas Zotit Berisha. Fokusi jo në fushat janë qytetarët cilët në masën bi 70%, janë, si pas sondazheve, janë refuzues ndaj oligarkisë politike dhe oligarkisë financiare, e cila është e akuzuar për bashkëpunim me krimin organizuar, sepse kanë në Tiranë, si pas agjensive ndërkombëtare, janë pastruar këto vitet e fundit rreth 1.6 miliard euro. Dhe kur unë them oligarkia politike, kam fjallën për treshen Rama, Berisha, Meta. Ndërsa, dy rivalet e tjerë që janë garë, janë thjesht qirak të tyre, të cilët janë aty për të dhënë llogari, për të quar dhe në fund porosit ju japin shefat dhe klanet që kanë mbrapa, që ofshin këto dhe oligarkia financiare, dhe nga nga tjetër, janë aty për të përcjellë pse jo dhe shijet estetike të shefave të tyre. Si që ndodhi me Erjon Velin, që Tiranën, na i parakiti, na i ndërtoj, si pas shijave estetike të Edi Ramës. Qëfar nëse ju kundër përgjigjen me të njëjtën akuzë, të quajnë qira këtë Enkreda Libejajt, ose më keshë akoma si diskutohet të Lulzim Bashës? Mund të thonë qëfar të doj, problemi është argumenti. Cili është argumenti? Argumenti është se këta ditën zien për parime dhe për politikë, për demokracinë dhe për antikorupcion, dhe natën, njërës të vetë, familjarë të vetë, se bashku me oligarkët, mblidhen dhe ndajnë qastrat ku do të investojnë parat e fituara nga korupcioni. Kështu është ndarë në Tiranë, kështu është ndarë gjithë Shqipëria. Ne në fushat do t'i nxjerrim një për një. Kemi ndërtuar një strategji të antikorupcionit me shifra dhe fakte, me emra konkret, do të denoncojnë lidhjet e tyre, aferat e tyre të përbashkëta.